Përshëndetje miq, uroj të jeni mirë dhe mirë se erdhët në kanalin tim. Unë jam Mandalina nga sofra ime. Sot do ju tregoj një recetë të shijshme, të thjeshtë dhe të shëndetshme. Ju sugjeroj që të qëndroni me mua deri në fund ta përgatisim bashk dhe jam e bindur që do bëhet e preferuara juaj. Fillojmë pa humbur kohë nga përgatitja. Në një tigan do shtojmë 3 lugë vaj ulliri, 400 gram mëlçi viçi, të prera holl në feta, si kështu si shihni në video. Unë i kam përgatitur me mëlçi viçi, por bëhen shumë të mira edhe me mëlçi pule apo qingji. Dhe do t'i skuqim në temperaturë të ngadalt, duke i kthyer her pas here në të dy anët në mënyrë që të skuqen sa më mirë. Unë ju sugjeroj që nëse shkoni te kasapi dhe ai e ka mëlçin të paprer, ju sugjeroj që t'ua pres ai, t'ua bëj gati, pasi në shtëpi është pak e vështirë që ta prisni në feta të holla. I skuqim mirë dhe i largojmë nga tigani. Po aty do të shtojmë një qep të madhe të prerë në copa të mëdha, 2 speca, unë kam zgjedhur edhe të kuqe dhe jeshile pasi djali im i pëlqen shumë specat e kuqe, 2 domate ose disa domate qershi. Unë nuk i përdor domatet në dimër, prandaj kam zgjedhur domate qershi. Dhe do vazhdojmë t'i skuqim bashk. Pas janë gati dhe janë zbutur mirë, do shtojmë veget, piper të zi, spec të kuq, hudhër pluhur dhe rigon. Erëzat ju mund t'i kombinoni sipas dëshirës dhe preferencave tuaja. Do vazhdojmë përzierjen shumë mirë në mënyrë që të lidhen shijet dhe në këtë pikë do shtojmë mëlçit që skuqëm. Dua t'ju kujtoj se nëse jeni i ri në kanalin tim, ju ftoj të hidhni një sy recetave të mia dhe nëse ato ju pëlqejnë, mos harroni të bëni subscribe dhe të shtypni butonin e ziles. Kështu do njoftoheni për çdo recetë të re të postuar. Djali im nuk i konsumon mëlçit, por në këtë mënyrë i pëlqeu shumë pasi preferon shumë specat. Do shtojmë edhe një gotë ujë dhe do ta zgjejmë në zjarr të ngadalt derisa të lidhen shijet dhe uji të shterojë. Dhe i keni gati. Siç e pat, është shumë e thjeshtë në përgatitje, unë ju sugjeroj ta provoni pasi jam e bindur që do ta pëlqeni shumë. Bëhet mjaft e shijshme, ju siguroj, ajo që ju duhet është vetëm të keni bukë pranë vetes dhe do t'ju shijoj në maksimum. Të gjithë do të kënaqen. Nëse ju pëlqeu kjo video, për të më mbështetur, mos harroni të bëni like dhe të lini përshtypjen tuaj në koment. Faleminderit.